Një nga rrugët kryesore në qytetin e Bajzës, qendër e njësisë administrative Kastrat, tashmë është planifikuar ndërtimi dhe rikonstruksioni i saj nga Bashkia Malsi e Madhe. Është një distancë prej 900 metër e cila lidh qendrën e qytetit me superstradën Haniotit Shkodër, segment rruge ky i cili ka mbi 20 vite që nuk i është nështruar asnjë investim, apo edhe mirëmbajtje dhe ishte tetë problematike për banorët e zonës. Për koment s'ka nevoj se shihet vet, edhe ma mërmenja, edhe kamera po të ashmojnë e shef, zjanjen e rrugës, falnerojmë shumë kryetarin e bashkisë. Ja bom vëzot e ditën e mi, se i ka premtua, e ka lanë premtimin edhe peman premtimin. Kanë fillu materialit më ardhë, tashi edhe koha s'pa na favorizën, krejt mirë, por rruga përbohet. Ako mundësit ule kamerën edhe shihet që na duhet me i bajt fminin në krahiton. Atjerë s'kam nevoj me e lanë shumë koment, urndo që e brakën një gjumë ashtu vitë. Se për makina e për këto, hajtë s'po i fusim lisë, po pakti një tafmi, në mujshin, edhe faleminerë s'po e ti se për e manë përëndimin. Ndërkohë që këtë vit në projekt bugjetin tashmë të miratuar të Bashkia Malsi e Madhe njësi administrative Kastrat, ka qenë në qendër të vëmendjes së drejtuesve të bashkisë, për të mos thënë e privilegjuar në investime, veçanërisht në infrastrukturën e rrugës, por edhe në shërbime të tjera. Gjithsesi tashmë pritet që mjaft shpejt të fillojnë punimet për këtë segment rruge, ku duhet vlerësuar fakti se projekti për këtë rrugë është jo vetëm asfaltimi, por edhe trotuare dhe ndryqimi i saj, çka përbën realisht një investim të dobishëm për komunitetin. E gjithë kjo do realizohet me fondin e parashikuar prej 790 milion lekëve. Është finalizuar projekti i rrugës tek nga kryqëzimi i kishës në kodet Perajve, i cili ka vlerën e 700 milion lekë të vjetrave, ku do bëhet me gjitha parametrat, me dy anë rrugës me trotuare, ndriçim, si edhe 10 pjesë asfaltimit. Domthonë pritet ditë a ditë të vazhdojnë punimet. Kjo do ndikoj pozitivisht sepse është sen një rrugë shumë domosdoshme për të bënë, sepse ka pas raste edhe përmbytje nga ujërat e ardhura nga të gjitha anët. Shpresojmë se tashi të jetë infrastrukturë ku t'ju vinë ndihmë gjithë banorëve të zonës dhe fëmijëve të shkollave.